Kjo është pamja e shtyllave elektrike përgjatë rrugës si të çon në sektorin Rinia, një zonë që gjatë muajve verës frekuentohet shumë edhe nga pushuesit. Një hapësirë ku natyra është treguar dorëlëshuar, por kujdesi njerëzor mungon. Animi këtyre shtyllave elektrike është një tregues i mungesës së vëmendjes nga institucionet përgjegjëse. Nuk bëhet fjalë për një të vetme, por shumicën prej tyre. Të shndruar në një rrezik të vazhdueshëm, ato të shoqërojnë përgjatë gjithë këtij segmenti rrugor. Një burim aksidentesh për drejtuesit e automjeteve, por edhe një kërcënim serioz dhe i vazhdueshëm për jetën e banorëve të zonës dhe të gjithë komunitetin. Një arrest nga ana e OSHE-s, e cila për faturat e kripura të lëshuara çdo muaj nuk toleron edhe kur bëhet fjalë për shtëpi të pabanuara prej kohësh. Shtyllat e anuara janë një fakt i pakundërshtueshëm i mungesës së shërbimeve ndaj konsumatorëve, ndonëse kemi të bëjmë me një detyrim ligjor kundrejt taksapaguesve. Pasti nëse nxehet, kushtet e motit do të ndryshojnë, duke sjellë edhe përkeqësim të tyre dhe duke arritur mundësinë që si pasojë të rrëzohet një ose disa prej këtyre shtyllave elektrike që mezi mbahen në kom. Për këtë arsye, ndërhyrja e OSHE-s nuk duhet të vonojë për të mos shënuar ngjarje fatale që nuk mund të zhbëhen më.